Mbiemrin do të përdorim në rënd të parë. Leni 42. Bashortet me marrëveshje të caktojnë vendbanimin e tyre. Leni 23. Bashortet janë të pavarur në zgjedhjen e punës dhe profesionit të tyre. Dhe leni i fundit 24. Bashortet me marrëveshje vendosin për rritjen e fëmijëve të përbashkët dhe për atë se si do të rregullojnë raportet dhe kryejnë punët që përkasin bashkësisë martesore përkasisht familjare. Edhe një herë, urime u trashëgoshin. A sada ću ja, naše drage mladence, da pitam zbog čega su i oni, a si svi mi tu, da li vi, Besime Kolar, uzimate za suprugu Selmu Mujić? Da. Čestitamo.